ficou i djenë dahë më nga poj, po akoma ekipi trajneri Silvinho nuk e ka publikuar listën, mendoj që do t'jen gjitha të futbolistë që janë thirrur. Pa tjetër që do kisha pasur dëshirë shumë që t'kishte trajneri Silvinho bashkë me stafin e ti të zbulon një futbolist 16-17 vjeçar që ta kishin në listën e tyre, dhe në ndime akoma nuk e kanë zbuluar këtë futbolist. Por gjithsesi duhet ta përshëndesim. Tani ky futbollisti është konkret apo ti thua do doje të kishte një 16 apo 17 vjeçar mes tyre? Jo, do doja që zbulimi ta gjendë këtë futbollist, ta gjendë ku të doje. Është qartë. Është qartë. Çfarë pron Brazili, çfarë pron Anglia, çfarë pron Italia. Ti dhan eksperiencë. Pafundi është një futbollist që debutoi me Italinë në moshën 16 vjeçar, 17 vjeçar, pra duhet gjim dhe një element që përfitemi i fort të vishë të pëse. Andi, Kërafrëm një të ri që kam të dhe pikë të fjallisë, kërafrëm një të ri i japim edhe shumë zitje sektorit të rive që të punojnë më të epër që të kenë një piksunim, të kenë një shembu. Andi, kjo periuda tani është pak delikate, sepse dalohet edhe si periudha e hatërmbetjeve, qefëmbetjeve, kur vjen puna e listës, janë shumë që me të drejt mund të pretendojnë një vënd atje tek lista që kanë dhënë kontribut për kombëtaren, dhe në të njëjtën kohë dhe puna për trajnerin Silvinho bëhet shumë e vështirë. Mendon që do të na përsëritet në një episod, për shembull si në 2016-ën, ku ndoshta do të ketë pak nejsi për lënjen jashtë ndonjërit? Faktikisht do t'i bi pak gjatë. Mirë, si të duash. Futbolli luhet me 11 futbollist dhe janë edhe 8 rezerv ose 10 rezerv që janë gjithë duan të luajnë patjetër. Normalisht ishte me 22, do kishte edhe 22 rezerva dhe disa që të jetë të hapur. Patjetër që do duat të them një histori suksesi që quhet Berat Gjimshiti, që dje edhe ishte kapiteni i skuadrës Atalantës, i ngritën dhe trofeun. Në Euro 2016 Gjimshiti u la jashtë listës dhe Biazit, por ai asnjëherë nuk u dorëzua, por punoj fuqishëm që të arrimi këto maja, po është sot. A i dhjem shpallë kampion e Europe me skuadrë e ti, dhe është kapiteni i kombëtare shqiptare sot që plasim. Pra kjo është një histori suksesi, se nëse do dorëzoj, kush do të mandë dhe mëndë. Dhe është sot a i është një personaj i mbarë botës futbolit që përmendet emri ti dhe me merit a i është aty ku është. Pra kjo është ajo histori që duhet të të mendoj që çdo futbollist do të marrë atë që meriton, do të marrë atë hakën e tij, që atë që ka dhënë fushën e lojës. Patjetër që trajneri Silvinho do të grumbulloj më të mirët, ato që janë më në formë, dhe në fund fare trajneri do të fitojë sepse do të arrijë sukses ka dhe karrierën e tij. Kështu që mendoj që do bëjmë më të mirë. Po mirë, tani më qemi tek trajneri. Ky fakti që këtë Silvinho e bën lushnjar në është një augur i mirë si pas teje? Si është me theksin e lushnjës, Silvinho? Si thua ti, si e nuhat pak? Edhe pse lushnjar njërës, edhe këtë se kuptova, po nese. Pse jo ka vajs, për shumë? Kam bërë diska shumë pozitive që... Po ta përin nga Vlora, më përse... Pa mirë përse këshu dhe një nuk në barojmë në, po me që kam andin nga ka vaj, e mirë. Do t'ishtë, është diska shumë pozitive i përshëndes bashkinë e lushjes që mori inisiativën dhe e dekoruan dhe i dhënë pasaportën shqiptare. Një nga tradita tona, një nga virtytet e shqiptarëve është mikpritja, pra ku ka mikpritje më të mirë se sa një person nga Brazilia sa për shqiptar. Aq më tepër nga lushja. Po, dhe unë kam ardhur mos na ndryshojnë Roza Axhiun atje me Silvinho Mendes stadiumin lushnje. Jo. Ti marrim pak Andi edhe